Banorët e fshatit Sheq Gajt në të bashkisë Dimal kanë ngritur shqetësimin në media pasi kanali vaditës që përshkon të gjithë zonën kundër monerë të rënd. Investimi për pastrimin e kanalit u nis disa kohë më parë, por për asnjë arsye punimet u ndërprerën, duke lënë banorët e zonës të jetojnë mes ujrave të zeza dhe mbeturinave. Banorët pohojnë se po bashkëtojnë me ujrat e zeza, plerat dhe ndotjen e lartë, që u ka shkaktuar shpeshere dhe probleme me frymarrjen. Vina thonë që do t'a bëjmë dhe në mënyrë private bashkia nuk na vjen fast na paraqitë, nuk na zgjidh asnjë problem. Grama këtu vin fëmijë na emigrim, thonë ku do vjen. Dhe rrugën po e pe vet, kanali po shikon, ja kjo gjeni, shifë shkruaj vet. Ne nuk rrim dot, jemi hankuar në Berat, në bashkinë, në komunë, kemi 3 vjet që ankohemi. Edhe kjo këtu nuk pastrohet. Do ta bëjmë, sa kam bërë deri më tani. Nuk më lënë avë. Jemi ne dom nuk rritotën në zonë. Na më të grama. Vinë pastrum, thami marum, i rregullum. Punën e quajnë maruar, po për ne nuk është maruar. Puna se shbe. Kanali është i bllokuar. Edhe këtë kërkon një zgjidhje na në bashkia, na të gjithë vinë, shikojnë, ikin. Do ta bëjmë, thon. Pa halli s'kam bërë asgjë. Ky kanal është shumë grama, është shumë keqe për fëmijë, është e tmerrshme. Banorët pohojnë se kanë kërkuar disa herë takim me kryebashkiaken e Dimalit, por kjo e fundit asnjëherë nuk i ka pritur dhe të gjendur përballë kësaj neglizhence. Ata kërkojnë ndërhyrjen e qeverisë për zgjidhjen e problemit, pasi siç vetë ata deklarojnë, ky kanal po i sëmur dita ditës.